Batir Batiri, është 66 vjeçar. Aktualisht jeton në Prishtinë, por priardhja e tij është nga fshati Dobraj e Madhe. Ai thot që në kohën kur jetoj në fshat, jeta ishte më e vështirë. Kryesisht, njerëzit merreshin me blegtori, bagëti, me punë fizike, por edhe duke mos ju ndarë shkollës. Unë jam Batir Batiri, aktualisht jetoj në Prishtinë, po vendbanimin e përhershëm e kam në një fshat, komunës i Pionit, Dobraj e Madhe. Po shkollën e kam përfunduar në vendlindje, shkollën fillore, ndërsa shkollën e mesme këtu në Prishtinë, shkollën normale, edhe studimet në Prishtinë i kam përfunduar. Fëmijëria jonë ka qenë shumë e vështirë. Sidomos në vitet e 70-ta, në fillim vitet e 70-ta, ka qenë, themi ashtu, jeta sidomos fshat ka qenë shumë e vështirë, punu kryesisht në punë bujqësore, me blegtori jemi marrë, me bujqësi, do mund kemi kultivu si prodhime kryesisht bujqësore, ka qenë jetë e vështirë, nuk ka pasë teknologi, mekanizëm, si kur që kemi sotë, kryesisht është punu punë fizike, punë kraho. Paralelisht me ato kushte, ne jemi mundu dhe jemi shkollu, edhe kemi arrit një shkollim, konsideraj për kohën solid, i cili një jetë pastaj në ka mundësu që të kemi, ndërtojmë një jetë matë mirë, të kemi kushte matë mira për jetes, sot pas flasëm, kemi arrit një nivel ku të qitë kemi shumica, mendoj e popullësisë kanë arrit që të kemi një standard të bukur mirë, konsideraj që të jetës edhe është për mos më vanë ku bashkurt. Si pas ti më parë ka qenë kohë më e vështirë, njohjet jam bërë për mes mësitëve, edhe pse a i gruan e ti e njohu në moshën 26 vjeqare në një takim, por njohja vazhdoj edhe për mes familjeve. Ate ka qenë kohë tjera, kryesisht vajzat ka qenë nuk janë shkollu, shumica, thëmë pjesa, dërmusë e tyre, pasi kanë përfundu shkollën fillore, është ndërprej shkollimi, janë mbyllë në për shtëpit e tyne, dhe më dhe nështë është bo ajo njohja më shumë, ose fejesa tradicionale për mes mësitve, foshkuzve, që si së thuet, me... Unë e kam një ofër bashkëshortin time, bashkëshortin me thëmë rrasisht një takim dhe thjeshtë është dashtë me respektu edhe me kërkesin e saj dhe normal edhe me pajtimin tim është dashtë me respektu ato rritë tradicionale që familia duhet tjetë ndjeni pas e familia tja pëlqimin për një lidhje fejese pasaj dhe martese, kështu që realisht, kohët të tila kanë qenë, kryesisht kështu edhe është zhvillu, jenë zhvillu njëftimet, një jetë ose themja ashtu edhe fejesat. Nuk ka qenë sërshprit edhe shumë mirë, do të gjithmonë është mendu se djalit për dhe vajzës duhet mja gjithë familja, shokun e jetës, edhe bile edhe ndoshta dhe pa unjohur fare, bëdhen për mes prezentime që i kanë bëhë propozusit për që më në që të të dikush, mësitve, edhe kështu është bëhë. Mirë, po në më qenë se unë isha i shkolluar, atër isha punoja në rësim, thjeshtë kisha një kulturë shumë më dëgjërë se sa nështë bashkëpushtatarët e mi, unë insistoja që vërtet bashkëshortën time ta njofë dhe ta të pëlqemi thjeshtë dhe postaj të lidhim një marveshje për një jetë. Unë kam qenë moshën, thëmë ashtu 26 vjeqare, kërë kam njëtë bashkërëtën ti, me jam martur moshën 29 vjeqare. Nëse është me nësi me përmen dasmët si e në botë, herë dasmët kanë qenë shumë tradicionale, të më thonë me jome, si kur tash një restoran, ku në rëtugë në që familjar, po kërësisht dasmë ka zotë gati një javë. Sëpse janë bledhë familja të afërmit edhe është filluajet rritët tradicionale dhe
Pastaj është unë edhe Edila, ka qenë ditë plota dasmës për këtë musafer që ka qenë tëtuar aty dhe kanë fjetë, do të nuk janë shku në për shtëpijat e tyre, po kanë qëndru, dhe sa ka përfëndu këtë ceremonia dasmës, edhe realisht janë kanë, është kryesisht ajo ahengjët e dasmëve janë bo me këngëtarë, me rapsod, po shoqërisht unë thonë që më kujtohet në ai moment shumë i rëndësishëm që dasmi si ka thonë Jehoni Zakristi Madhe, ku shëm dasmën time kanë kënduë, ashtu i kemi quajtur bitë së mleçonit. Edhe ata kanë qenë atë kohë themi ndoshta hit për dokat që ka bënë dasëm. Kanë qenë Jehoni Zakristi janë edhe tash këtu, ala janë do më thonë, e kanë në atë namë, nuk e kanë humë, po begjithate në atë kohë jenë dëgju shumë, edhe realisht të konë shumë një e veçanë nëse ke pas mundësi me i marë dhe në përdasu. Pa ajo që konsideroj në atë kohë më ka bërë për vete, ka qenë e thjeshtësia, urësia, sjellja saj e kujdesshme, pasi respektimi që i ka bërë familjes, domethënë, për kundër asaj që më ka pëlqyer, ka thonë, unë asgjë nuk bëj nëse familja ime nuk pajtohet, domethënë, ajo fatin e vetë ka lidh me dëshirat e familjes vetë. Edhe kështu që unë e kam respektuar atë, për kundër asaj që më ka pëlqyer si fizik, si femër, si... Me ato qëka ka mujtë me njëftë, për asë kosa ka mujtë me njëftë. Gjësëse, dasmat mënoj se kanë pas një tjetër kahit shpenzime krahësot me kone e sotit. Mësë në gjithë mund po krahësot me atë se qëka qëfar shpenzime sot bënë. Sot më shumë bënë shpenzime, për shemë për restorane, për muzikën që do të bëhet, për gjëra që thjeshtë nuk janë, nuk mbesin në shtëpi, pa atë në shpenzohen. Atëherë është kërku, që para martesës të banë pregaditje, sepse furit janë ditë kushtet, nuk kanë qenë edhe ashtu materiale ashtë avoleshme që përshamë të kesh mundësi të bëjsh luksit në dasëm, po kërësish janë bo, është shpenzu në gjërat e nevojshme, si do mos kërësish të orientimi, kërësish të shpenzimi maj madhës po në stolit e nuk se sarqme, veshjet e saj, pastaj edhe për dasme, normal që edhe dasme ka pas një kosto, po gjithësëse e ka pas bukurin e vetë, sëpse vërtet dasmat nështëta për një kohë gjatë jenë përmenë se nështëta një vetë për para është prit me padurim se do të ndodhë një dasme në familje edhe në bërë shumë pregaditje për ato. Kështu që mëndëj dasmat tash më kujtohën, dasmat e përshemull dhe filanit fistekut thuet se filanit që kërë është martu ka qenë kjo është, jenë momente që përshemull detaje që kujtohën edhe sot. E kohët më të mira që kaluan bashk, a i thot që janë vitet e para të martesës. Në atë kohë kanë pasur shumë për krajën e familjes, kanë vizituar vendet ndryshme e kanë shëtitur shumë. Pa mas mirë, gjithë se zikë gjenë në kohën kur e një martu në të vitet e parat martesës, kur kemi pas për shemull, kemi fillu medalë, kemi shku për shemull, kemi shëzu pushimet verore, kemi shku në bregdeti, nuk kemi pas dhe mund të telashe, kemi qenë dy të ri, që kemi shiju jetën, kemi shëtit, menoj për atë kohë, bjarë zëmë njështë mirë, unë kom pas kushtet relativisht mira për faktët që kom pas për shemull një vla që ka pënu jashtë dhe materialisht unë vetë kam pënu dhe kemi pas kushtet mira materiale, kam pas një vetur, për shemull nga qënë atë kohë një vetur që për cilër kom pas mundësi me shëtit bukur shumë, kërë që ajo kohë ka qenë normale dhe të në vjenë fillon kur vinë fëmija një jetë, atër është fillon një jetë këtë jetër,
një angazhim tjetër për kushtim për fëmijët, për rritjen e tyre, për kujdesin e tyre, kështu që vërtet jeta i ka ato etapat e veta, të cilat gjithë se cila për vete kujtohet. Kam dy fëmijë, kam një vajzë dhe një djalë. Akoma nuk jam gjysh, edhe pse moshën e kam për me qenë gjysh, nuk kam për faktin se fëmijët e mi janë shkollu, që të dytë, unë kanë kryer studimet, vajza e madhe është avancuar shumë në profesionin e saj, ka një biznes privat saj, edhe jeton e vepron në Prishtinë, akoma nuk kemi një padëmbesa. Ndërsa tani gjatë kohës së dimrit, ata jetojnë në Prishtinë, mirë po kohën e verës, ata e kalojnë në fshat, duke pritur shumë mysafir dhe duke rregulluar kopshtin, por duke mos i lënë anash edhe shëtitjet, sikur në kohën e rinis. Realisht, ne tash kemi ardhë dhe sa jemi këtu në Prishtinë për këtë kohën e ftoftë dimrit, po qëndrojmë këtu pakshë me fëmijët, për ndryshe na kalojmë, verën e kalojmë në fshat, atje kemi një kopsht, kemi mbajmë, për ndryshe, kryesisht merremi me rregullimin e ambientit të shtëpisë, presim mysafir, punojmë, jemi aktiv, gjatë gjithë kohës, sepse e kemi një farë ekonomijet familjare, cilë ne e mirëmbajmë vazhdimisht edhe jemi të kënaqur. Lëvizim, shëtisim, kemi kohë tash për lëvizje, sepse kemi obligimet pune, mirë është, do të thonë nuk është për me ankuar. Por kundër asaj që kjo kohë tash këto rrethanat e pandemisë i kanë kufizuar lëvizjet, nuk është më mundësia për me dalë me shëtit bashkëlirshëm gjithka, po kryesisht për aq sa kemi mundësi dalim që ja këtu në Gërbi, për shembull, gati çdo ditë dalim, bëjmë një ecje disa gjiro këtu në Gërbi, në këtë ambient të mrekullueshëm, edhe pse jo, edhe pleqëria, edhe koha e mosha e shtyri ka dhe ato knaqësitë e veta. Kurse për festën e Shën Valentinit që ndryshe quhet dita e të dashuruarve, ai thotë që ja kanë lënë fëmijëve. Ata i festojnë për vjetoret e tjera, e më së shumti atë të 8 marsit. Shën Valentinin. Sikur ditë lindje që shi festojnë natash tonat, dikur dhere në një mundë sa këtu nga se kemi ditë që është ditë lindja, dhere kërë më bon në është ta 15 vite, 20 vite, s'kemi festu ditë lindje, sepse kërë kërë s'ka festu. Tash, kur ma ditë lindje është feste pakalushme në gjdo familje, natyrisht po, dhurata i bëtë kryesisht për 8 marsin, Shën Valentinit jo kemi lanë fëmive tash, sepse jo që na pengu në diçka, po konsiderojmë që nuk është e kohës tonë, është e gjeneratës re, ata e shijojnë këtë më shumë, ndryshe dhurata në momente veçanta po, gjithsesi po. Po, unë kisha me falenderu për gjithë atë që ka kalu me mu gjatë gjithë jetës, për dy fëmijë të mrekullueshëm që mi ka lindë dhe kemi rritë, natyrisht e kemi eduku bashkë, për atë besnikrinë që ka pas ndaj me për kushtimin edhe në gjitha ato sfidat që t'i ofron jeta, dhe vënda ja ka qenë e shtytësja, mbështetësja me e madhe për mu, dhe natyrisht unë edhe gjitha ato që e ka barrit një jetë janë edhe falendëru asaj. E sa i përket fjalës dashuri, ai e konsideron se ndodh vetëm në një kohë të caktuar, në kohën e rinis, ndërsa në moshën që ata ndodhen tani, thotë që ka rëndësi respekti. Dashuria konsideron që është në një kohë të caktuar me kalimin e kohës, mendoj në kohën kur jemi na është më shumë respekti, se sa fjala dashuri. Dashuria, më gjitha të e ka një periud kër ajo shijohet e përjetohet, për vjen një kohë kër partnerët pastaj atë e këthejnë në respekt në dërsjel, në mirë kuptim, në një bashkjetis.
Faleminderit edhe juve për mundësinë që më dhatë të shprehem për diçka që konsideroj e kisha gati e kisha harruar.